Odre, po që ne këto gjëra komplet? E, po, t'janë një na. T'ashtë t'janë një na? Keni lypë kuzhinjerë me pa, edhe kuzhinjerë kur t'lypni me pa, du t'ja blucu kushtet. Dhe në fund do t'mrekuloheni. Po, e, jo gjithë po komplet. Po mbynë me ditë shka kime bo. Nëse saksisht... Apo shok pull, apo shok... Salqiqe. Nëse dështon mishi pulës, shkojmë sigurt çka janë salqiqet i zim. Nëse rastisht dështojnë salqiqet, e kemi përshutën që e hajmë pa i bokur gjokë, kështu që diçka në fond atel. Chips, pas ke blu këtu. A, kjo është chips i bluar, chips i bluar. O, dhe po mdo këtë e pas një bo një farë marveshje, tin zameje që... Kjo me qenë së... Gjëra shumë të pashëndeshme po shohë. Këto janë matë shëndeshme të mundshme. Jo, pas ke vendos me mgit aman. Lutem, që se nga keni thirë për pjatë franqeze, asi që të vynë dyrë bitë me po që akon pjatë, nuk është të dajot bitë. Nuk është të dajot bitë. Shpresojmë që bile fisi mungise. E fisin do të provojmë, kom zhjetë senet cilat shkojnë me futbol, me qenë se unë edhe fisi shkojnë futbol bashkë shumë, edhe kemi na pëlqenë sporti, do të tuk shkjurë futbol, këto që i hajmë i djegim këto kalori. Edhe po mdukët i keni ekipet... Po, i kemë rivale të përbetume. Po, që ori ku nga folë, ori këti me Arsenalin, apo? Shfar Arsenalin, mure? E një kënë? Unë e me Chelsea. A me Chelsea? Nona me Liverpoolin. Ha? Oh. Ma fantazi. Na shek ushtrimin në televizorin në abonorë. Unë e si jam me kërkan, a ban? Bon, ti... Bon, mas mire. E trepë që të atë nëmë. Jo. Okej, Ela? Ela, që ka vendus? Ela, pak ma shëndetëshma, po për mu diqka. Mesatarisht shëndetshëm. Një pjatë që nuk të merë shumë ko, duke pas parasysh që gjatë ditëve t'javës na jemi në punë edhe është momenti ku këthejemi në shpe dhe menojmë që a me bo ma shpejt me hongër që mos me ilon undë antarët e familjes, zakonisht të adrim bëm presion se mëngjesi nuk e hanë, edhe kur këthejemi në shpe, i marun e tash të njërët e filloj me pregadit, këtë gjdo 5 minuta më vjen kuzhinë dhe më bënë presion. A u bo, a u bo. Këtë njëtë me presion është atëre. Këtë njëtë me presion. Që unë e jam e detyru me menu gjithmonë shpejt me pregadit. Sot kom vendos me bo një pilaf me kërisos, me mishpule edhe me kërpudha. Shumë mirë. Nuk pas të ka kur që pashëndet shumë këto. Mirë është, okej. Proteina, origin si karbohidrat nëse mundemi me qujtë edhe përime. Kërë ata gjalla, a? Gjalla, gjalla. Edhe ma shpejt, edhe ma shpejt. Iqë paka manole këto, po përbëjnë shkojmë pra, nëse... Vazhdojmë, po. A për vjellëm? Nikosisht. Për vjellëm, Adri. Po për vjellëm që është sigur, për sigur. E, tash ju, për hefë parë, këni me po që ka është. Kujt ko me asistu, Orek? Oriku mund të shkë. Ne ka futbole, a nej? Futboli. Ka futbole, a? Mi përshemi e lanë ka mu. Mu më asistojnë zakonisht edhe Oriku edhe Hana, kështu që më përzihën, unë e bona shumë nërvëz. Sot i thash, Adri. E, shumë mirë. Mere ka vetja, se në kuzhini kom qdo ditë. Sidomos Hanën, ajo ka qef shumë me arë dhe me gatu me mu bashkë. A njëtë s'ku që nasë. E kemi edhe në një që shumë. Nuk e morëm harën me vetit me qatë idej që përndryshja i shbo këto kërë kuzhinjeve edhe... Edhe kemë vendosa. Pranvera ka qef, përnej nuk ka qef shumë i pengun punë, përshak se përnën shumë shpejt, vërtej shumë shpejt. Drekën të abonë për 15 minuta. E unë jam për kundra zi... Lem të lavdoj. Përshak se e bërë një natë për para, veç në zirë për figurifikët dhe për 15 minuta në zirët ajo. Mirë shumë, e pra jo bashkë ideje mirë. Ndërsa unë kam qef me punu edhe me fëmijët dhe kryesisht kërë pranvera në vikend punan, përshak të nësijurës televizionit edhe unë jam i lirë, zakonisht me fëmijët shkojme marrim brëm të gatshëm për pizza, edhe më ndeja që në shpe është një haos i vërtit, format e pizzave. Unë s'kam ku kthej në dhurat, tash me eksperimentu, unë nuk i lo, nuk kam qef, sepse nuk kam kohë tani me ju kushtu pastrimit, që ata du me evitu qatë... Edhe kohë edhe dëshirë nuk e, si pas i faqë. Jo, dëshirë, kjo vdes për atë punë. Po, po si unë. Oke, a fillojnë? A fillojnë. A kemi nevojnë me tregu qka vëta ingredienta jo, që unë e shpejt, kamera, këmë vendosë me pregadit 2-3 sajet vogra ta mamë për sport, pra të këkshyrë futbol, me pasë në ofrë dhe në IP, një televizor të mirë, edhe me kalu një matit e qështë duhet.
mishi i pulës ose gishtat të pulës. Qaq të mirë bëhen që nuk e di na janë gishtat e mia, janë të pulës. Po, okay. Ç'është problemi është? Mi kthem te gishtat e tua. A janë të mia të pulës nuk dihet. Gishtat e pulës me një mënyrë të veçantë, domo përveç që e shohim procesin, po gishtat e pulës me çips. Shumë herë, shumë pak më herë. Me të marinuar. Special edition. A special edition. Do janë, po është çips i blum, pra çips që hajmë zakonisht çips i djegës i blum. Nuk e besoj se dikush te ju ka bërë çipin, a? Gishtat e pulës me çips. Kjo recetë do me herë të parë në Kosovë. U kry. Kjo është një recetë prej një shoku ton, edhe ai është gazetar, është kolegi pranverës, Gjergj Filipaj. Aha. Ai na e ka dhënë këtë recetë, dhe më ka pëlqyer shumë. E shëni procesin ndërkohë, derisa këto të marinohen, kanë një farë procedure kështu, i bëjmë disa meze të vogla, me pershut, me kungulleshka, me këto këto që ndërkohë mi pas 2-3 procese mrena edhe pak spec, po shumë e keqe që spec të kush nuk po gjej këtu. Në Kosovë, s'ka gjendur. Po. Është krizë, përpara ka qenë krizë për fax. Për spec, është duke. Kush është katastrofë. Okej. Këtu janë afërsisht, domethënë çka, kam gjiz përpara, kam ve, kam mill, melmesa të ndryshme, shumë sare që në ndërkohë edhe i prezantoj. Shumë mirë, veç pianistëm. Hajde. Pranvera? Apo pranvera, fal. Okej. Na i tha më herët, do pula apo ja vjedhim do pul? Pulën, ja vjedhim veç edhe pak po presim. Ti prezantoj për bërësit, dhe me thonë nevojitet për këtë pjatën me pilaf edhe me sosin që kome pregadit, nevojitet orizi. Një gotë, dy gota? Dy gota oriz. Kërpudha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5, 10. Sa dush. Sa ma shumë që i qatë, aq ma e shishme botë. Si ma e shirës, dhe me thonë. Ajk. Ajk. E ëmbër, po, përgatim, po, për sosin, erza kërri, spet të djekës, të më thonë të kush, piper të zi, vaj u liri nevojitet, pak buder, edhe qepa, edhe hudra, gjithmon janë... Që startojmë gjithmon, që smujmë me pregatit. Nuk mujmë imaginu me pregatit ushqimin pa këto dyre. Qa është të e kome dhune njëjtë, do më supa që kërëmë shpe? Kryesisht edhe karrotën. Varësisht sa i përdorin këto punën e hudrave, dhe unë nuk u marë pak, po do të pas pak kujdes se këto ta sjellin gjumin. I kemi një... Ta ullin tensionin pak, kështë të një gjumin. Dhe kemi një qift shokve, i kemi një qift shokve tonë përbashkët, që s'po përmenim. Tha, si po hajmë, tha përna lëshon, tha... Se mos përmenim. Jo, s'po përmenim. Tha, si po hajmë drejk, tha përna merë gjumi, tha, o s'ta ka tu më arumë, zaj përhajmë shumë. Kur shku me nejtë e ta një ditë, dilqin në bashkë. Koha drejkës, në bashkë i kishin hudrat. Treja taze verës. Krap hudrën, brëm, 4-5 hudrë është dhe natë. Pas ju pi hudrën se pasin për e lehë. Po, dhjën tensioni. Dhjën tensioni. Që që hudra ma pak, së delja se ta i nazë gjumi në emision, live. Jo, po hudra dhe kur përgjitët, kur përgohet, e hup pak ato, që nuk është njëjtë si kur me ongër gjallë. A duhet me pregadit paralelisht na, apo... Veç, diresht, paralelisht. Super. Ina, po fillojnë? Po fillojnë. Ok, që përshoj furën, nëse më duhet. Furën e lëshojmë 200 gradë, edhe lëshojmë të dy, në të dy anë me pjekë. Naltë dhe poshtë. Super, po edhe naltë dhe poshtë. Shumë mirë. Po fillojmë fisi, me qenë se këto duhet me u marinu në pula. Pula, fillemesht, po. Duhet me u marinu me nejtë, jo 20 minuta, 30 minuta. Me vaj u liri, me pak qëmështë, me elmesat ndryshme. Po, të në matrosha. Fillojmë t'i presim në sopa, si gishta, t'i bojmë gati. Që i marinojmë, i rojmë me prit, e ma nejtë në ndërkuna i bojmë për veti këto për futbol. Do të vogla, bën. A do me ta si stu? Ja, që kur kam nevoj, hitë s'ka problem, për marim pi prejmë sopat e pulës. Kjo është gjoks pule, gjoks i freskët pule. Amana, fesë asistoj se kjo që shumë përzijet në kuzhinë, është të nërë. Që? Prishja pak aty. Për afërsisht, du të mi bo, ja, kështu në këtë formë. Po nej, forma nështë adhe shpa shumë, po me rëndësishë... Po një shablonin edhe format, realisht. Për vetë pasin që të thëmë formë gishti, me rëndësishë me qenë afërsisht sa gishti. Sa gishti, po. Sa gishti tre gusë, sa kemë qartë. Po, pra. Orek? Orek, e bërë vatit? Mate gishtin? Kujdes, kujdes. Po ta prej gishtin, kujdes. Do bërë të manë që kemë fingës. Gisht i orikot. Orek fingës. E, bravo, Gjallia. Që shë ki i punë për me prej kep, pranverë?
E koma të jo me tregu drejt, zakonisht... Kemi një grunë, shpe që nga frenë kjept. Në ndjerin e durës, edhe nuk... Edhe i blunë me ata. Edhe vore kom pas njëherë. Në bilet zdi që janë stadash në për i fillimit, e kem një farë... Nëse do në ata, apo pjesën tjetër? E kom një pajisi shumë interesantë është, si ku në dhe zemë një gotë. Ape marim, bre, mos kukur ko. Për që të pajisi e po ata fjallën, tu e po presin. Dik, a pregatit mami, a bot? Po i mundesh, nëse do në që mundesh edhe ato, ose në qëtë njërë. Mami, ta që mëshëm si sende, edhe tash dhe dhe agregatin. Jo, elëshojnë të avullin, qashtu edhe vesh të hitë. E babi kërësirë që shtu, shpejt. Asë ndima i një mizë, si fast fooda. Ori, a ke pana i herë? Si... Qo the o? Gjeneratori, do me dhe. Ja, po, hajtë e pëllojnë, ose... Nice. Shumë e mirë, a? Shumë praktike. E kum qenë në gjithë, e kum pa rrëmë. Eko është, shumë e mirë. Eko është, eko është. Eko është, eko është. Eko kep. Edhe kep, qep, edhe të krymë punë. Falemderit për dhuratën. Po, po. Falemderit për dhuratën shumë. Qa po bëni jo? Që e jemi t'i po... Dhe t'i po format... Sa gishti, pra përshesht për masin, për nga merë pa kohë mi matë. Po, pastaj do t'i hajmë gishtat. Mos i matë një me gishtat fisit se... Jo, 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 edhe vesh t'a del problem. Fisnik, që shpo kalonim re? Mirë, mirë, Adri, mirë. Apo kini pun? Malloj mirë, u qelë që t'ashtu. U qelë që t'ashtu, po. Ka hi një pare madhe. Një pare madhe ka hi në Kosovë. Kalzona, kush kështu prej mësafirve që i kini pas, kalzona kush ju kalon pak ma shumë kështu? Që ju ka befasu me ushqim. Kryesisht, gjithë mësafir që kemi pasi tash, ka qenë shumë mirë. Kryesisht, pisit e shumë ushqimi edhe nuk është që... Në, unë e tash... Unë të një ushqim të taktuar. Krejt kërëtiri edhe insistoj sa ma shumë kalori me pas, po kem një konflikt me dhëratën, se kjo po këshur minimum. Me internet, me internet. Me internet. Mu s'po më pëlqejnë ato ushqime, kështë që... Jo, ja, adhon jam kundër. Konflikti i vetëm është. Adhon jam kundër. Mirë ti e kundër, vesh nuk po do kësh, Adri, po më do kësh që pranvera po ta shtrëngon ka njëherë. Pranvera po, se kemo pregatit në shpe. Po. Edhe për ato jemi dopsu, kejtë familja, kështë e djali. Po do kësh si me hinuj, kështë e ka tranu djalin. Po rek, a pregatit babi që shtu në shpe, a sot vesh kështu për mu do para televizionet? Gjithë si, gatun, i gjenë ndo recepta kështu. Zakonisht ku kemi kur për to, a? Kemi lojë futbolit. Kemi gjithë lojë futbolit ma shumë. Adriani bënjeze edhe për kujdeset për këtë pjesën me ullë para televizorit. Po veç, o edhe Oriku tha, zakonisht ta fast food bën babi, a mami tha bën këtu gjelët e këtu cilat janë po. E tash, Orik, se dhe të pëlqen pak ma shumë a babi, a mami? E tash dorat. A mund është me... E tash me tregu... Drejt, reba, drejt. Me tregu drejt. Merë një dy euro në gjep që i ka, merë. Merë një dy euro në gjep. Me tregu drejt, po kom qef se edhe babi edhe mami një në keq. Po, a? Mirë, mirë, përgjigjet i diplomatike. E di, e di në qështë. Jo, jo, asë një, e di në qështë, ama. Mos një në keq, kështë se... Tani më thujnë. Më falni, a ka mundësi mi u vjedh pak gishtat fingër ju, po... Nga që ma kësi përdem? Jo, jo. Ba, na, kështë vjedh që shto? Një, dy, tri? Jo, valla, tri. Tri pja vjedhë, ma është? Se bëllë ka bu Adri gishta. Po. Ode, keni moment me gishta ngoj. Që të së nga dalin, i kem gishta toni prej. Tri. Kjo procedura nështë nga merë pak e skupi. Kem shumë, Adri. Po. Një prej do. Po. Tash. Nga merë nështë pak e skupi, dhe risa... Dhe sa ti bëjmë gati, format gishta, po? Nuk dojshë me të obligu ty me thonë, bëni gati, prej, tani kur të vionë. Që të për marina? Ashtë procedur pak ma e malë, merë kohë edhe. Kjo vegeta që egzistëm vesh të shqiptarët? Vesh të na. Qka për duhet di shalim? Unë e lëzoha një ditë një koment të Andrej, një shoku tim edhe kishku, në spëdi që a ka ndodhë, bla, ka tri herë këna hongër para luftës, edhe rëpjën e panë. Ta është një herë me hongër edhe, vetë që është, unë e tupi ujë më do këtë trashna, tupi ujë trashna. Nuk, vërtet, vërtet, unë e provoj me pas pa kujdes, për shak se një kohë këmë qenë shumë a shumë besh, edhe zakonisht të ha një herë në ditë. Dikur së të shumë ketë se më nxjesin du të me hongër, jo. Kumë lezu së fundi që kryesisht se cili organizme ka njërën e vetë.
Që është funksionant? Po, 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 nuk ka lidhja, është një herë në dita, dy herë në dita, tri. Po, të sishtë për drejkë është këtë që pëthu për para tri herë në dita dhe... Tri herë, më rekomendu, me diju që është amë nxasë, hongër, drejkë, edhe pa tjetër edhe darkën. Pa që ta... Gjithmonë një bonë, më stonë, 85 kg, 90 kg maks. Po, po. Ta është do më thonë 120 e diçka nuk më zemë. Ela? Na po skuqim kje. Mekanis me ardhë një ere mirë, a? Po. Ere kje, kjo është... Jo, është parfumi. është përzimja me kje dhe me hudër, që pa qitë erë, unë mendoj që... Kuzhina s'ka kuptim. Po, edhe gjela, gjela supa s'ka kuptim, kur s'përzien këtë dyja. Bra, atë më... Atë më rimja ullë pak... Po. Vyrat? Qëto, që ashtë? Thise, po më hynë një enë, që me i marinu këto. Me i marinu, po. Pa tjetër? Me lonë me flejt. Që pesho që thunë janë që se mujë? Po, mundesh edhe që ato, a përdo një të gjamit? Bërë edhe të gjamit. Që, kom një të gjamit, qëtu? Super, bravo. Bravo, bravo. Edhe shihën gishtat e tu, bashkë me gishtat e tullës të përzi. Qa dënë, Andri? A dhe ti po prej, pa dhe me ndimu? Pelojmë këto për diçka tjetër. Une në ashta në cifërt. Merë të gjerim, bravo. Në si përbiku, tash ma si veç. Merë, babi tash këto. Një komplet. Vendosi komplet. Hajde. Bravo, bravo tjetrën. Të lumt, të lumt, të lumt. Jo, për pak është të mendu që dhe t'ja ke njës me gishta. Po na vynë tash... Vaj, vaj. Problemin ma të ma dhe kam kur... Morim vaj, vaj u liri, mundësisht. Këto, që shi bëjnë shpe, zakonisht... Sidomos me fmitë të vegjër se... Zoni më të nga këta bojnë noze. Nëjse në fakt na e kem noze të madhe. Që krejt e kanë se i vogli nuk e ka fërt problem i hanë tuj se shumicën e seneve. Po i mave është pak. I ka në gjaba bajt edhe mundësish vishmish mi qitë për para. Linja fantastik. Linja mi ablinja hamburger është nuk të mjerë për para. Jo, është shkrije të gëzimit krejt. Si o hamburger. Që di. Ure, ka gëzo është i kur të bëjnë befasi kështu hamburgerina? A, shumë. Ok, Andre. Po, vajnë, me marinu, po, vaj. Po, i hedhim vaj, sa ma shumë vaj, po të më shpi zakonisht preferohet milon ninat me flejt këto. Po. Po, të pullën, masi që nuk egzistën, e lojnë me flejt ninat. Po, në apelojnë, na. Po, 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 shumë rëndësime me lejt. Po, po, në pullën. Pulla e ngime me gjumë. Ta shikim mirë, ta shë qëtë pullën direkta, po? Ka flejt mirë. Po. Okej, edhe, po, lërgoja ona, zhobi, vakës. Babja, ma gjenë pak letër, qëre, letër kuzhine. Edhe, tash ja hedhin fisi melmesat, falenderit shumë. Qam, qam melmesat, është të pasur biber. I hedhin njerë veget. Veget. Po. A? Që? Kjo me thamin kjo puna vegetës. Kjo është me masë shqipe, tahmini. Tahmini, po. Po, tuk i diju që shrekini. Hajde biber, jolja. Hajde. Bravo. Orik është specialist i biberi. Po, përsije, përsije. Bravo, Orik. Biberi në zi e ka, vishon në kundërt. A do në tapë të ka disune, për e hek këtu? Po, edhe pak lirisht. Tahmini është ma i miri. A është një bau? Po, okej, është njaftan. Njaftan. Edhe... Kjo? Kjo është... A, po kjo për... Po, Andri, sot 15 minuta më kalun, për në mriva me bo. Jo, jo, mos më zeti, heq, mos më ngut. Edhe këtu i kemi pak... A i grin? Po. Kjo me nmes për grilla, po? Po, shumë e mirë, po. Vetëm ta përzim mas pari. Qa ta përzim i luk? Jo, preferoj me përzim e dorë. Me dorë? Po, qa ta përzim? Preferohet me përzim e dorë. Po. Që me o përzim e dorë? A kondë një arsye të veçanta? Po, përshak se përzirë ma mirë edhe me nmesat mesin ma pepër në mesh se sa kur është me luk. A nuk mesin në mesh? Që e ta mesin e luk? Eh, kjo është ajo. Interesant, da? Ta krymë që ata, edhe më duhet edhe një të nxjerë pak ma e madhe, që ma t'i mund me të regadit. I kemi do të nxjerë të komoditës, nuk e dhja i ke bleti e halohë. Po i kam edhe onë në shpet. Veç, po na krymë pak si shumë punë. I kemi marë edhe na para një muje. Kru hapë. Ajë, bërë shumë mirë. Qa do nësi? A po të vynë e mojë, mesatare? Tash në duhet pak me largu, sëpse... Që kjo? Atë krymë punë që kjo? Po, që kjo është okej. Super. Shumë mirë. Pra, vazhdoj me i përzi. Edhe... Tash, Orik u m'asiston pak. Po, nëse do një përun mikë të përun. Mere të shumë shtinë, Orik? Po, urdo. Mere të kje.
Nësë në gullë ka dalë, unë të regoj sa me i qitër që edhe pak të përzim, asë një më dimon me qëmës, okej? Okay? Pra është me rëndësi që të pjesa marinimit të gjishtave... Se pas na, më të pas në një, realisht, se... Nësa mujë pas gabim e dhonë. Për gjishtat pulis, që edhe qëmës të më nëjë me qitë. Ta shë përvoj. Ta shë përdi ajë vishës. Hajde. Gjergji kolega janë... Pak. Hajde, lirësht, lirësht djallëm, hajde. I pregadit shumë mirë. Lirësht, bol. Edhe unë kom provu me Adri një herë në shpe, në handohen perfekt. Apo? Edhe është në rëndësi për shak se qumështin, qumështin tash ja u merë pjesën e erëzave, që do mos vegetës, ja u merë, ja mbëllëson pak ma të jepër, edhe realisht kjo tash e pinë qumështin, mishë e pinë qumështin. Edhe futën në mesat të tamon mishë kështë. Adria, e din që vegeta nuk ekziston në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe në Evropë? Jo, se kom ditë asnjë. Ekziston veç në Balkan. Tjetë nuk kanë një huri për mirëmjesën e vegetas. Po veç, unë e krymë kanë 2007 në Irlandë. A kam pas vegetat? Po, kam pas dojtë e mi. Po dojtë e tu jënë shqiptar! Dojtë e tu jënë shqiptar! Veç dojtë e këti qatë që ka restoranin e mirë të unë kom qenë Irlandë. Nuk në do që në Dublin edhe kom ri me hongër një dorë këte doja i fisit. Me vegetë. Ju, përdërshim vegetën, së të mas për mesh, për diçka, jep kështë i e shumë të mirë. Vegeta bre, së dyqyshtë ka kuptim ushqimi pa vegetë. Unë e vërtet du me thasona për njëtë përni që veget nuk eksiston në Evropë. Nuk ka, në Shtetet e Bashkuarat Amerikës nuk ka, eksiston si me lëmijës vegeta. Në Anglijë edhe në plot Shtetet e Evropës nuk eksiston. Më tonë është veç në Balkan edhe eventualisht dojtë që i kanë qumë Dublin. Vegeta është produkt i lirës, di a keni ditë. E ka vetë geta. A e ka posa e... A keni geta, vegeta? Për që lypin vegetë, se zakonisht motrë në amjetë në Luxemburg, edhe i pëlqen, ku i ka disa produkte cilat i kërkan. Pik të ujtë mi marë, mi aquatja. Zakonisht janë do... Ashtë vegeta? Po, është vegeta, biberi kuq, se është pak ma ndryshe të na. Po, është ma ndryshe. Kaldoj që e përfundova. Une... Edhe kikirika, si janë. Pjesën e... Pjesën e marinimit e përfundum. Shumë mirë, po do kanë. Tash i lojmë... Edhe gishtat e tu jënë përzime, jënë marinu edhe gishtat e tu. Tash i lojmë e përshu. Mundësisht preferohet me ilon një natë. Për shak se tash imaginojnë sa e marrin vajnë edhe qumësin edhe keqë mirëmesën për një natë. Po bujmë sonte pranvera? Sonte po bujmë këtu, nesër njësëm e të shtatëve në mëngjes. Mas programit mëngjesit. Po i lojmë këtu me pushu, një gjysore... A do në frari fermi? Jo, jo, jo. Mundësisht temperaturë dhomës. Që po i lojmë anash edhe po vazhdojmë me gjëra tjera. Hajde, do mi lojmë këtu? Vetëm pak, vërinë se ki nevoja mi tjerë dur. Po, djallë. Tash, një metabonifike. Cila prej ty në... Cilën mu i në shudzu? Për me qitë orientin a? Po. Qita e ki maljatë që të ndoshta. O, perfekt. Qita... Se, kryon në hapsirë dhe më të një hitë të vjatë një të ku. A do në qita me ndërprej? Me në alë zjarin të mëndaj. Tash e vërsa. Po, jo, krej, cila ketë... Qitë ketë akum lëshu që tash? Okej, tash kjo është qitë. Edhe kjo është lëshu, vishë në që do me që ashtu ndalë. E kam një të metë edhe një përparësi që kam qefë përpunoj fisi, kuzhinë, gjithë shka, kur të përfundon, shpejt, më pasurur, më regonur, më shkun vend. Realisht, unë e... Unë e di tash auto, që kjo mesh. Dikush këtu nuk e ka atë ves. Kush është ai dikush? Kush është ai dikush? Zakonisht, kur pregatit të bëjë gjurë dikush. Nuk e di ai provoj. Kush është ai dikush? Ta dim. Ti në Sudan, më në shumë. Mos japim emra. Po aludojnë në dikan, unë e po. Kalo pak. Dron, kam fisi po më thotë, po aludojnë në dikan që kur punon në kuzhinë, kuzhina bëhet haos, për dhe njësa unë kam qef pastër dhe njërë. Kush është ai person? Pranver, ku e jam, kem të bisedu se... Unë jam ai personi që po bisedoni për atë personin. Më falë, po qëre, bëq në fund fundit, i lipi në gjisht atë kur të hajnë ushqimin tema. Jo, pëqej tortja, jo, pëqej tortja. Fantastike, nuk pasë. Plutem, plutem. Unë e nuk pashë kërkunë, veç tortën e pashë. Mije, pra, plutem. Dhe të fisi. Kjo është unë. Tash... Po, e marinove për qatë pullen. Po, a mu me vazhduin me... Po. Se pak mund t'jemi, edhe që ju shemi marrë vesh, po provojmë diçka të vogla, që ato bëhen shpejt, edhe nuk kanë shumë punë, janë shishme, të lezeqme, edhe për 7-8 minuta në furë regulohen, bëhen me mozzarella, me kungulesh, ore ka maloni kungulesh, djallin. E është e lame. E lame, bravo. Hop, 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 hop. Hajde. Që leqë të mjetë. Eqë, se s'kanë ku shkojnë. Kungulesh-kën e marrin, në më një atë të gjështja heqim
pjesën e kokës, edhe po më duhet qyrorik, a ka në... Qëta më duhet? Këtë që i qyron po. Karotat. Po. Bravo. Shumë mirë. Ila, vizin me... Pjesën, tash e regullë. Pak butera, po? Po. Pra përsisht, dy lukë butera. Mirë, ishtë pak dëllinë? Edhe? Jo, jo, shumë mirë e bonë, bravo. E fërgoj, jo, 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 shumë mirë. Deri sot e merë një farë njyre. Gjurë ishtë A ndryshon gjyren? Po, qështu pak. Shumë mirë. Se sa një kokra mbetet ma e fort. Po, shumë mirë. Qto? Qto pak e kom përgjën, po vëndo këtë temperatura. Êshtë e ullët për momentin. Êshtë e, okej. Që atë e po qesim? Bravo, qëtu t'ja vje dhe pak një coqë, se nuk qenë ka shumë mirë. Për largoj një... Po, gjithesht. Edhe t'a shumë e këto kisi prehen pjesë t'holla. T'kongoleshës. Po, t'kongoleshës, që shështë të. Wow. Që. Interesant, film, ju t'ashtë special edition. Si njeri në studio s'kini pas. E vërtet. Kujdes. Qështë pak ma e hollë. Ta shumë e danozin pja. Do me thonë, dhe reqë tash kemi pas hudër, qep, përshpërgim. Kje përdo këtë si vesë mëngjes. Një zbardë pullës. Një zbardë pullës. Prejë në suba. Vesë mëngjesin. Kuba. E kemë marinu me borë. Po me dhe gjithë. E piper s'ka pas piper. I qëtë ma vonë. E pas në haru, vëllë asë. Po muj me dhe... Do përthonë që nuk në nevitë, s'ka dalë keqë. Po ta... Po ta asistoj. Unë shdo ditë për befasona me kuzhinën. Po, a? Edhe pak. Edhe pak si jakshirë. Mirë është. Andre, urna. Kungulleshat, me qka tash? Që tash. Êshtë një specialitet shumë i thjesht edhe i shpejt. Edhe i mirë. Edhe i mirë. O, Riku përna thashtë që është i mirë. Renata, shëf. Po, tash i regulloj. Në gjerë disa metoda për kungulleshat nëse zdo në të bo shumë plangshme. To e në truqet kuzhinës. Tash nga i të regon. Pakës kryp. Edhe i len, si me thonë, 5 minuta. Edhe uji prej del uje për mbi, do me thoni kungullesha. Largon vetë, a? Largon ujen, mande e terë me palom të kuzhinës ose letët të kuzhinës, mande ishte në mfur. Se pasa një asë një. Në tonë është trek që e kam zbuluar në internet, ma si veç për ma kesh një internetin një. Ta është kërri? Ta është kërri me kërri. Okej. Ta është une nuk jem fort të konsumu se kërri, diqka hishë së më pëlqen kështë si me lmes. Po më ndaje, se po në shpenë nuk e përdore shumë, se dhe smive nuk është që... A, zinë qka harum? Qka harum? Shampinjo. A, këna harum i këfërgu. A pja qesim veç kështë. Unë e kom tjetër të komoditës, mund me ta gjetër një bëtes të komoditës tjetër. Shka përdore një tjetër? Pa tjetër. Po, se e dojnë këto pak mu... Që pe pregadis këto ashtë, të ato 2 minuta punë, ka? Qëto e i pregadit me gjallë? Po, banë. Ta është kjo veç ka fillu me marë në gjyrën. Po. A për njyroza? O, i ramirë për janë. Jo, për qëj ka kërën, falë, se kësaj për janë shumë i ramirë. Njëm, njëm. Ta është qëto, kam nevoj një gotë. Një gotë me mata. Po. Mërre ka fundi marë? Prej qa faj të atë gjallë. Lërgo mi këto djallë. Po, në punë kjo? Po, në shalasti. Më thoni, patëm dy... Po, orezi është... Dy orez, dy... Një me dy, apo? Po, dhe me thonë dupla. Vesh nëse mund është një anual, pak. Pa tjetar. Edhe këto? Orek, definitivisht, sot dje ma i mirë në kuzhinë. Shumë i mirë. Sot dje... U shpa që të gjujtë kungullesh kam përmarë. Po, pijunë mirë, pijunë kë... Po, mirë. Hisi. Po, Andre. Që kësejmë kungulleshka, do mënë, pasi që i kemi bënë këtë formë kështu, kungulleshka, t'holla shumë, e marim, që atë në marim? E marim prosciutën, po, a ka do më bëa mirë, valoj, po, hajde, më bëa mirë, dhe prosciutën kështu, e prejmë, mënë, prafështi sashtë, Gjatësia e saj, edhe gjatësia e realisht. Vetëm krepë, qaj e përqa.
Çfarë po përzi? Jo, ja kom nisë më në tutë, qëta shte po vjen shumë. Edhe tjetër?